Po kërkon dëshpërimisht aleat. Brenda shtëpisë tënde të ka ngelur një grusht. Brenda oborrit oligarkëve edhe më pak. Tek ata që dalin zot me kobure në xhep dhe lekët e drogës, ti je i sigurt që ka filluar t'ju rrëshkas toka nën këmbë. Siç e di vetë fare mirë, sepse të kanë thënë që edhe aty kopaqja do filloj të kërcas dhe si mbron do të më as Art Veliu dhe as presionet e tua ndaj cili do zëvëndësusit ti. Përpjekja për të ndërtuar një aleancë të pashenjtë me tërëkëndshin e Bermudës, që të del nga barku sa herë që s'ke argumente, do të dështoj po kështu. Ti ke vetëm një rrugë. Të pranosh që ke 8 vite që e mban vendin peng të egos tëndet sëmur. Të kërkosh ndjes për jetët e humbura, për shpres në vrarë, për trin të larguar, për ekonominë rënuar. Të tregosh pendes për asgjësimin e themelit bashkëtesës demokratike një shoqëri, që janë zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Të heqësh duart nga fyti i spakut, të votosh vetingun politik, dhe të lejosh që Partia Socialiste e marë peng në bodrumet e oligarkisë dhe krimit organizuar, të ketë guximin të konkurojë ndershëm një fushë betejë të barabartë me Partinë Demokratike, me një përplasje idesh, vizionesh dhe programesh, dhe të paktën si fillim, dhe jo sigurisht si një e përhershme konstante, të pranoj të pajvitushmen, dalje në opozitë, si interesi më i mirë i Shqipërisë dhe Shqiptarëve,